përshëndetje Injuzë, mirë se erdhi në video. Të kanalit tim avasëm hove. Përshëndetje Injuzë. Këtë shkojmë, do shkojmë me skafin përsëri. Jani përshëndetje. Këtë në qosh? Si ka dalë gjumi. Përshëndetje Eleni. Nuk do të qojë në plash, po thuaj përshëndetje. Mi larë, mi për të zonjat. Edhe mi larë mua gjatë që të marë. I futën ato të tyret këto. O, normale. A, përshëndetje vlogë. Më falë një të zjova me nerva. E zjova me nerva. Kam vesh kapelen e mamit. Supozohet, unë s'kam venë akoma krem djeli, kam venë vetëm lipstick. Kam vesh kapelen e mamit. Ky ka vendos kapelen time. Dhe supozoj që sot ne do të qoheshim që në orën 6 për tikur, se doni si përfundim vajti në kun si fillim dhe pastaj erdi këtu të në mari tani. E është pak vonë, se unë doja që në orën 8-9 pak të në tishim diku në plash, po haj. U pa puna, thashun, këtë vit nuk do marë në gjyrë. Qdo vit në këtë kohën gjithë mund kam qenë stere zezë. Êshtë herë e parë, e gati pak në gjyrë që kisha marë me kremin 17 nga Kloj, ka ikur, se unë e marrë kolaj, po mikër kolaj. Kur zëmë gasi skafin, tu që përshëndetje. Qa ke dhe ti nerva? Përse? Jo, them dyun, ke? Je në regull? Në regull. Ku dhe ma qosh? Po domatën të e more atje dhe futën një domate që kanë nga Shqipëria, futën të qanta ime që të hapët aja domatje të mi bëjmë ma gjitha. Qa ka bërë? Aj, kam jel, ku? Në bache. Në bache këtu. A, janë të bachës këtu. Përshëndetja, Gati. Të ngarkuan dhe ty? Po. Edhe që të ngarkuan? Edhe mua më ngarkuan, po. Ty duhet të mbajmë si zonjë? Po, po. Ku po shkon? A, do merë një smartin? Po. Okej. Urojë mos harrojë Magjelon, se ne jemi tamam si vetmi në shtëpi. Jemi a shumë njerës, sa me siguri do njerë mund të harrojmë në një. Agjelo njërës dhe mori kush apo të bëhet si Kevin. Të thrasim pasaj Agjele. Iku Kela, Kela me vra pas makinës. Si jemi, si jemi? Do një mban për pjetë dokumentat. Po mirë më falë, po është si atje pasaj si do vedo një? Nuk e dihim. Si të vejdojni ma ato në duar ashtu pësh? Se s'na i la neve? Jo, s'ka se si na i la se duhet janë qesat. Dokumentat pak të na i linte ne. O do nuk është ai skafi, është tjetëri. Dhe do një t'ishtë ai me i madhi, po jo, më vjen keq, është tjetëri. Eleni, ku do shkojmë, Eleni? Bejnë dhe këtu njerëzit plajë. Mos e thëmë këtu është më mirë se ati ku do shkojmë. Vërtet? Po. Vërtet. Po, vërtet. Dhe të shko si është fatje. Kam shumë vite po vajtë. Par vjetë, mamë. Atje kemi vajtë. Ska që ka shumë që jemi neve që mos lejmë namë, pak të në kur të lejmë namë të jemi vetëm. Si thoni. Mirë është të lejmë. Aqë keqë është. Aqë keqë është. Ate ku të shkojmë. Kod fare. Të pëlqen ty Kela? Un kërkoja çerçet që ti kitë pak të pastroj shkallën edhe amaj në mos dia. E jo. Kërkoj të vi. A do të marrësh ngjyrë ti se do vesh fustanin e bardhë? Se mos mendoj njerëzit se po martohesh jo ana. Jo, nuk mund të. Fustani i bardhë nuk është për ti është thjesht për ditëlindjen e Joanës, se Joana ka 20 vjetorin. Në fund të muajit, për disa ditë, për sa ditë i bie? Për një javë. Për një javë! Edhe s'do jem unë për 20 vjetorin. Hajde bëja ndej! Si the Kela? Ati ku do bëjnë? Ha? Ecim pak më poshtë, edhe është e kështu. Êshtë kështu? Kështu. Okej. Edhe edhe njerës ati, po nuk ka kësa plos dhe është kështu. Ska gjë? Ka njerës. Puna është mos këtë një... Oh, jo. Ka dhe rërë shumë të bukur. Vërtet. Unë një pytje kam. Kela, kjo domatje qa do këtu? Kjo domate... Qa do në qanë të ti me një domate? Vetëm. Të pak të në të kishim marrë dhe djathë që da shëqëronte. Joana, do ty kjo. Ajde, vajtë vetëm.
Unisëm ne. Po ikim avash se kemi Elenin sot. Jo si dije. Grupi. Të zesh bluzën më jani. Gjellëm nga benzina. Ikëm pak si shpejt edhe arruam t'i edhim benzin. E e si njerë më janë? Jo, lala. Jo, jo, prit, një sekund. Kujdes. Munda t'jo da ashtu i dalë, se ka këdalë. Jo, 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 s'ka gjithë, s'ka shumë. Kujdes, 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 ti mira pori. Porque tu ja nuk ka shputim. Ne do të sipanje noçe. Edhe e ke qenë se këtu kanë gjetë dhe peshka gjën, a? Hajde. Pastu. Ku sa blu është ti, ma? Sa i frikshëm është kur është kështu. Zoti madhe zot. Mes të detit. Dhe na fikë motor. Më përpara hidhesha se kisha fare problem. Tani s'ma mban fare. Që kur kam parat vitën me peshkaqenin, s'ma mban fare. Si ke për peshkaqen? Për vetë një ku mo është peshkaqeni? Ja. Po mira dom, pse si odhe benzin kësaj? Pse si odhe don benzin ale këtu mes të morëm 2 fitona benzin ale këtu, ja bëri kastile doni më. Mërvesti se ka. Kastile bëra më tuç. Po ti e bëri këtë trembë mun ja këtu. Ku kanë odhani? Ali kalasë do të shpit tragedia ka. O për zotin, kishim faqe që nuk na la atje në mes që kaluam. Edhe po vinte tragedi, tragedi nuk arrin të frenoj. Ë? Si te? Ato voj dhe. Të tëra do t'i them, ja, që në bere ti. Po, shi qërë zoti, në do zoti dhe nuk pësuam gjë. Se mos jo dhe naft, mo. Benzin mërë të? O, të nga të rekoj titika ta. Titika! Titika, do të thërshja ti qka, po jemi, kemi kamerën këtu. Na di se që patron atë si fitit. Shpre u njërshën titika. Po ta mbisum këtë, do ja bëj këtu këvarin. Ti ka që të pastër është këtu ma. Futu këtu ama. Mund të futemi. Futu futemi. Tandes. Unë amu si patër a vjetë. E? Ma e të kella. Tandes. Jo, prit sa ta mbylli, një sekund. Ku si rosa të në ati. Ja që më pashë ndihë. Ja mirë fare, unë duhe unë të futemi. Tu janë. Si a i kjo një. Kjo një peshkajtë një bri copa copa. Hajtë ma hajtë të tërë po të më lime një këmbe me një dërë po në një amu. Çfarë po janë njëri? Arritëm. Ja, do të qosh pak motorin. Bol. Që të regoj i sillash. Mori babi, lala. E mo, Angele, tani bol. Ja, mami. I që do? E. Do të haj, erdhëm. Bol se e mbarove, e. Da, mba. Desha me bë një si hyllë, për së mund. Vazhdo tani. E? Ne. Qa? Ti lej. Do të haj, Eleni.
Na ce du të bëjmë? Ku do parkoni aty më? Ne kemi parkuar këtu, në fakt që magazin edhe Elenin atje dhe do shkojmë tani se erdhëm që të bëjmë zhytje këtu. Bërëm zhytje, tani vajzat po bëjmë këshu, marin rezet jeli këtu. Janë lyër dhe me këte super duper kremin e Kloit, që të marin gjyrë dhe mos të digjen. O donë kemi ngecë në mes të detit, ngecë i spiranca atje. Dhe do një bënë këshu, me reze djeli. Dhe janë një shkret po mundohet atje. Për Spirancën. Dhe unë me Kelën po ham nga një pjeshkë. Se dhe ne jemi bërë merak. Po thjesht heqim atë. Stresin duke ngren. E Kela? Po. Me qera fjala shumë të mira pjeshkët që zjodha. Më falni zotri, mund t'ju shqetësojmë pak? Kemi nges në mes të detit. Dhe duhet të shkojmë të marim magazin dhe Elenin. Zotri? Am bet në gurë. Deri njerëzit. Gasmon njerëzit jani? Pendo një vajzë të bukur jani? Do hidhe mund atë tajqë. Do hidhe të doni tani? Të në shpëtoj. Jani? Jani? Do në shpëtosh? Jani shpëtimtari. Jani shpëtimtari. Me zje thash. O Jani? Jani? E prisha të epurin. Ja përin. Se është serios tani se ka puni, djali. Qa do të bështë tani? Jani, të thash jenë shumë i bukur. Jani kanë shkruar disa vajza për ty. Vërdet. Të ngacmojnë vajzat më, Jani. Pa të nga e, në. Kjo është serios tani. Pa të shumë i tani. O, Eli. Eli, i them Janit. Që më kanë shkruar disa vajza për Janin. Edhe Eli ti kanë shkruar. Po kjo bënë si i vështirë. Le që nuk i bën as një follow back, as një vajze. Pse nuk bën kështu follow back ti? Ha? Ha? Ha ti pse? Se qa ke, jo, ti pre mund një qka. Ha? Jani është personi vetëm që nuk bërë të fare me Instagramin. Unë mund t'i shkuaj një Instagram për ti qka. Për në një halë, për në një gjë. Do me le një delivery, do me le një 4 dit. Pas dhe jave mund të kthej mesaj. Mund të kthej, ose mund të le resi. Si ka mund të, mua më ka këthyr gjithmonë. Ty, ma shu që gjene me mua më ke këthyrë më janë, pëse të akuzojnë këshu? Ne, se s'ka gjë, ne të falim edhe pos në këthej dhe, po vajzave këthej përqigje se të shkruaj në atje sa i bukur je, a ke ndo një lidhje këto ko, a je single? Ha? Ashtë single. A dot? Ashtë single. Ashtë single, je single jeni? Agilo do nga të regoj se është... Si me dhe nga të dhume, një një single nga përshë. A, sot ka party! Party, lute. Jani, sot ka party në ditë lindjes! Ha, më Jani, ke party në sotë? Problemi është si s'ka vajza. Ka thirë, plot vajza. Ku ka thirë? Vetëm në të treja ka thirë. Unë do vija tje thjesht të servirë. Do jem kamarjere. Ti do është single. 21 metra. Arrin ti 21. Unë do vi vetëm që t'ju hedha të patatina. 24 metra. Kur t'ju mbarojmë pijet. 24 metra. Po do t'ju bej dhe koktejl, se ja ka marrë dorën. Të vi, Jani? Cila vi? Nuk më ke thirë akoma, Jani! 26. Nuk të në pare kokën tani se e kemi bërë me turp djalin. Joana, di gje është single, Jani? Të them, Jani? Jani, të pak të mos i lodhim vajzat duke e shkruar. Jani, je single, Jani! A e di ti që se di unë edhe s'më fatë ma vlajme. A e di? O, Agile! Agile, Agile është single, Jani? Nuk di. Ti di, ti. Po ti, je single? Po ti? Kure, Ilisja? Po ti? Normal. Je single ti? Jani është single, Agilo? Nuk e di. Nuk e di, nuk e di. He me vajza, keni zënë komplet atë e vendin atje para dhe unë rinë kemë këtu. Që mua tani më zërë këtë atje. Rritë i tim këtë ditë këtë të se këtë ka vasë. O, Agile! Së më lërë këtu se atje më zërë këtë atje. Shpatët! E regulluat skafin. Prit të agathia. Agile, thua e jati më rëta. Qatë më thotë? Jo. Jani ne kemi dhe kapiten, nuk e di ja u thash, se Jani na ka sjell këtu, na ka bërë gjiro dje. Po s'po na e var fare Jani sot. Të zurën emocionet po. E? Mos e ngacmoj më. S'të ngacmoj më, jo. A, është qethur, nuk ju tregova që është qethur. Është qethur. Mos e ngacmoj më. Nuk të ngacmoj, jo. Po nuk le, o donë.
Ti e di. Është single Jani apo jo? Katë dashur Jani. Sa ka? Ke katër, jo asnjë, po katër Jani. I ke thirrë të katërta në parti sot. Nuk është kata. Lere djalin më pse e tall. Mos e fut në sherr, more, se ndoshta ka një edhe. Lere djalin, pse gatmon. Opa, i mbjet. A i është me i mafioni? E me drago. Se më në viskash, që sa dalë të më bërë në ata që kaluan. O Jani, nuk më theme, këtë thira po jo, sot a ditë, përgatitëm të veshë në gjithë bukur. E po vëllë, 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 ta një që të lovëm të për zotin më tha, a më the Jani? Më thash. E? Më thash. Dhe to që të më the. Je shumë i keq. Ke than, për zotin. E dhe gjo nga ditë kur erdha, tha unë të djelim të bëj parti, tha. Do vishtim, tha? Po. A ka than? Po. Faleminderit jo, Ana, që më shpëton gjithmonë në situata. Bëjnë, po ti do shikoj këta. Po do shikoj këma, do kërkoj ta çojnë në një public, në ndonjë kozmos, në ndonjë kështu. Do shikoj kë. Me pak fjalë Jani, unë nuk jam e thirrur të ditë lindja jote. Jani. Eleni fret kështu. Nuk më ka thirrur më ditë. Eleni na fret. Jani do vi dita që do bëhem shumë e famshme dhe do bëj sikur të njohë, po si më mirë. Po pse provokon ka shumë. Shifrin. Lart, mos ri. Iku fare, iku fare. Jani. Ja me më ke thirr në Jani, më ke thirr në parti. Në një të dhe ka që kata. E dia që Jani do në shpëtoj, e qovi spirantër, bravo Jani! Duar trokit jetë të fort për Jani! Bau Jani tani, se do bjesh, si është, bëjnë një qikë muzikën e Titanicut? Muzikën e Titanicut bëni. A ma mos të jemi si Titanicut vetëm që do të. Jo Ken është i babit moj. Jo Ken. Si është, si është i mërë DiCaprios? Në në, në në. A i fla, e në. Nuk e dim, ja vërë një pakat e muzikën e Titanicut ju tani direkt atje si që jemi. E imaginoni, ja unë me Joanën këtu. Në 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 në. Kënë më duke të kaj që mbytet? Jo, si ka moj? Eli, si ka emrin DiCaprio të filmi? Jack. Jack, po, Jack. Jack, I love you. Rose. Jack, oh. Jack, oh, my another love. Jack, oh. Se mos mbytemi me gjithmet, Jack. Edhe ki ku më pas kështë bëm. Unë gjithë si unë jam rusë dhe shpëtoj. Po, ti shpëton të pake, unë vdes ma vria. Edhe gjej dhe diamantin më duket, e gjej diamantin. Ti është pasaj e hetë kësho, dhe si jabë në fund kërëm, e ke parë, kërë është plak që e... Diamantin. Erdëm, titika, erdëm! Eleni! Eleni mu! O se bëhe vrasim atë, e? Eleni! O bolo, ikëm me! Se këtu s'puta mund me tipo ta. Asur. Geci. Bukur është. Do i dhe me këtu? Pam kandil. E? Po, e pam këtu. Sa e bukur ishte veç, e pe Jani. Si njërro, si bojlile. E shë ndëja gjile? Sa bukur qenë ka këtu. Super bra. Atje shkojmë do të me notë, po jo, se është të frikë mos të goditët, a jo mo janë. Se nuk vajtë ma atje, mo donë. Ska kur jo, lala, prërë është. Sa? A e full motori tjetër, e? Kam bërë një 15 sanduiqe unë, në fakt i bërë asë thamë dorim gjithë ditën, erdhëm shumë vonë, në fakt. Gati ora 12:01. Gati ora 1, edhe ne gjoja që do vinim që në orën 6 mëngjesit, po... Ishin në punë ndoni, kështu që u vonuam për të ardhur. Dhe... Kam bërë një 15 sanduiqa, unë e kanë filluar po i hanë që tani. Eleni? Eshe mirë, Eleni, në reo. Asa mirë është të hidhemi këtu, është super i bukur deti. Amo, lala.
Ndërkohë unë përzura Elin që të rritë marrë reze këtu, se që nga super bukur, bje dhe djeli. Jo, nga kjo anë do jine. Ti du Eli? Jo, do jine të marrë linje. Do jine. Në me. Në kishu. Hedhu. Bateri apur. I ti ke baterin. Do jine të zë, ja. Hedhu të tika. O, para. Ti ka. Shikoni sa super bukur, këtu në park mund të bëjmë disa foto shumë të bukura. Me shumë kujdes, edhe rrëshqet, duke qenë se këto gurat këtu kanë zënë pak si mysh. Dhe rrëshqet shumë. Ua, sa shiko Kela. Ja. Është shumë bukur. Ua, oje po foto është. Ua, sa bukur që nga. Do të vesh ndjer. Më ndjer do. Hajde, pse dhe ja këtë bluzë. Ua, bukur. Vesh kujdes këtu se afiçi. Bekëm në atë poshtë. Po kuj. Super. Do bëjmë edhe disa foto tani. Ua, sa bukur duket! Qa keni? O, si rëshqit ashtu, a? Ua, si nuk e kapa! Ta dini si ka rëshqit Kela? Eni, be poza, Eleni, bravo! Bravo, Eleni! O modelo e vogël. Eleni si benti? Si benti? Bravo. Bravo, si të po virësh. Ja, ik pak Joana, si ben Eleni? Eleni. Si të gajë fotografiare, Eleni. Bek shu, Eleni. Eleni. Bravo. Ky vend qenka super i bukur. Të kishim marrë që në fillim këtu. Është vërtet shumë bukur, vetëm se duhet kemi shumë kujdes se rrëshqet. Unë normalisht që kam marrë shapkat dhe jam me shapka në dek. Shikoni pak atë të vogël, shikoni. Kam shi. Ma. Ajo nuk më bë, kaq. Na, këtu. A më të zotë a shkoj se nuk në qënda e kje, këtë gjenë në qënda? Jo, në qënda e kuta njëra. Mirë Majgele, gjithmonë me këtë telefonin të në duhet kërkojmë. Mu ishë bratë sakja të Eleni, të cila qënda? Nga skafi, verëm banjo në shpi dhe e dollëm. Po ku dollëm, për ku jemi? Ta dini ju për ku jemi ne, nuk do themi akoma. Nuk do themi se jemi në lokën e radhës, okej? Jemi vetëm ne, ja vajzat mbrapa, kemi dhe shoferin këtu, Doni.
dhe jemi rrugës. Pra, ne hypëm në traget me vajzat. Me zi gjetëm vend, sa është e tjerë dhe të gjithë lëvizit. Asa bukur dhe lëfote e dhe ne. Këtu është më mirë. Wow, qa be. Plaka. Qa për në kejla atje? Qa për? Kjela ti ka për internet tani? Jo, po ka telefoni nga i kim. Ka rekon në telefon. A, ka telefoni nga i kim. Jo, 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 jo. Jemi skuq pak. Unë vura të kredin se përfaq është me gjyë që nuk duket, vura dhe rrunë se do një jam skuq pak. Shko këtë shenjën këtu. Ma që kisha asizet në kokë, nuk i vendosa në sy. Na që janë të zeza marrë shumë e skolarës djeli. Po? Edhe sa e vëra, u mori gjirë këtu ja vëndë. Po këtu jo, unë jam mirë se nuk po skuqëra që vëja... Vazhdimisht, po. Dite vazhdimisht, unë nuk vura dhe atë që kisha për që në gjithë. Edhe unë vura, po më vuri gjumë për nga 2-3 ore atë në shtafë dhe u skuqëra shumë. Kurse unë vura një në gjithë, ala jam zhujtë shumë herë sa... A, dhe kam pëshirë me pëshirë me pëshirë këtu në të më digjinë në sy. Edhe prandaj më ka ikur dhe prandaj dojgja. Po ka marrë në gjurë? Ua, e pata të flakën që u tragova? Se arroba që sepë. Ajo flaka është këtu në kërfuz. Qo ka ajo? Pes, ajo kura një rëmënisa, është hapa për që këtë një në lehë? Ishë të urë, s'ka e gjë, në gjë njërës. Hapur është, po. Të themi që ndodhi në kërfuz? Po. Na erë dhe mesajët që po digjeshe Korfuzi, një vend, dhe një fshati Korfuzi. Jo një vend, shumë fshati të Korfuzi. Disa fshatra të Korfuzi. E disa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 fshatra të Korfuzi. 6 fshatra. Ne oke, okay, tham, ne ndo taj bëjmë dhe pak tragjike, se grekrit e bëjmë. Sa ti thoshti që në pinte këshu telefoni, 2, bëndë shumë telefoni, se te bëndë, si për tërmet, edhe si për flakë. Në këto situata? Në këto situata, ne. Se tham që ndodhi që bëjnë telefonat këshu, për një zhurë që duke që diçka pëndodhë. Edhe thonte që nëse jeni në këto vende, duhet me pa tjetër të levizni sa më shpejt dhe të ikni që atë të edhe kjeni. Nëse. Edhe nuk menduam si ishte aq e frikshme. Kur erdhëm këtu në traget e pam ty, pastaj pam dhe flakën, imagjinoni si çfarë bëhet atje. Gjithë ato fshatra po digjen, uroj të paktën në njerëzit të shpëtojnë. Edhe uroj që shteti ti uroj me shteti të ndihmoj. Ua, çat merri o sot. Edhe nuk, rë si ka mundsi. Edhe në vende të tjera bën shumë vaj, po këtu në Greqi ndodhin gjithmonë këto. Po, gjithmonë. Gjithmonë. Edhe të ish... Thonë që i vinë dhe kastile, politikanët. Shu thonë? Po, që i vinë kastile politikanët. Dhe në që në pashkërë? Gjithmonë do në Korfuz. Në Athinë jam suar se gjithmonë. E jo në Korfuz. Gjithmonë do në Greqi. Në Athinë ka ndodhë shumë herë. Tani që përbëm vlog, kishim përbal një person që shikon dhe përshet i tuket e quditshme që ne përbëm vlog. Nese, edhe po këtë të Johana që ka ca njerës që s'kan fare takt. Jo, fare takt. Si përshet më kishim për shikon të tani. Që sa shikon? Edhe shikon kështë. E di sa në shikon. Nese, ha. Edhe në shikon. Isha... Kam bërë vlogun që nuk e dikur do t'a hedhë. Ja kam rënë në dorën e Janit. Kam bërë edit gjdo gjithë dhe kam rënë në dorën e Janit që t'a hedhë. Arroj e t'hivet nese? Ka dhe parti Janit sot. Shumë do i në t'hivet e sot. Edhe... Se kur zë shkoj në parti se gjithi i ka? Vërte që na. Edhe... Bëra video, doja video në qytet. Isha me mamin dhe se që po dhoshja. Dhe digjeshte që Shqipë se normale video të Shqipi bëjt. Dhe këthena ishin ca patriot tonët. Po. Dhe këthena tane që kuptuan dhe gjumën. Këthena dhe ma bërë mua. Dhe ja bërë. Ja bërë.
do me thëmë dhe mënyrin që e bërën ata, tani unë dhe të tregoj ha-ha, po nuk e bërën ashtu, shikonin shumë... Po, dhe donin të talesh. Po, të taleshin. Dhe unë, u ktheva, dhe ja bërë hu-hu-hu, me tireve, po se e dhe dhe unë kokën, i kërë për para këshu. Po qishë? E të mëna, këse unë i prap i theshu, këse unë i prap? Tani që po të regojmë të histori dhe njërë soni për bala shikon Shikon dhe janë që të nashtu Edhe ti tani që po këtu O zot U qak dhe njërës më të aktuar Qan ta njërës më të aktuar o Joanna Ja, kumër Shkila, e ke mërë atë personin për balë që në shumë Për e disi shiko gje, jep edhe këshu Po, si këshu normal, e ok, të shko e këshu, po Po jo si të këshu, e këshu Ku për shko? Pa pa të fare Nare, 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 është që të përbal me e, që të përbal me e, ti e i s'ka takë që shumë përbazi me shumë dhe ti. Dez, të të kjo, kella, me do që është ki njëri u personi që fri gjumë. U zhjua, mare zhjua. Eshtë gjitur pas e një person tjetër që e ka zhen gjumë. Ka një shumë dhe i patakë, e bëk shumë. A i tjetër ndoshtë dhe është dhe joni, e shqiptar ndoshtë dhe me kuptu. Sa bukur që do kalojnë. Do kalojnë shumë bukur, 4 si aktu, e? 4 si. Po jemi dhe kartë që hapë në lakë, për lakë. Për lakë. Për lakë, si që është bëftyra e litë në nga të jemi. Ua, barku. Ua. Ku të barku që? Nuk e di më djegë. Të djegë, e? Po që ndrua në fjellë këto. Këto dyje. Vërtet e djegë. Imagino të hypi në një temperaturë tani radje ku do shkojmë s'kemi asgjë? Jo, gjithmonë ku vë karantenë që më bëhet. Po zvure nga Kloj të së vendim, prandaj. Na. Dhe e karantenë. Dhe forta është se ka vend një zonje këtu. Ka vend në kremi së vendim si fillim. Pastaj ja futi dhe do si vajnë bëja të. Dhe s'ke marrë shumë gjyrë. Ka marrë gjyrë, ka marrë gjyrë. Shë gjyrë. Edhe këtu. Ka marrë dhe në kempa. Ka marrë. Qa kremi vërë të desë? Sëvëntim. E shko kur zvërë sëvëntim. Shko. Unë doja të vëja një që kam bojtëse. Mirë të pësoj, si shë jam bërë e bardë në tërë. Allah, kërë nuk më dojë që fare. Që vërë atë lojë, atë më në atë lojë. Vërë atë nga sëvëntim, po të kërë. E di që këshu proseksion të rinë. Vërë are. Vërë are që në tani mund të flasim. Po mund dhe mos të gjemi fare nga zhurma që ka këtu. Ti po përte ta qumë një. Tani duhet të qumë në zërë. Ka qumë në gjumë. Ka qumë të rrëmë fare. Ka qumë në gjumë do... Kushe ti se nga shë nga brënde ku? Po, është njerë në gjitur, që duha shumë t'jo të regoj, që ka zënë gjumë një një të përko. Në gjumë dhe me kamera këtu do, po sotë... Edhe është vetëm fillimi, lam nam që në momentin e parë në të gjatër, është vetëm fillimi. O, po, vetëm atë ku do shkojmë mos lem nam, të lutë. Po. Jo, lam nam. Ati ku do shkojmë pra? Ati ku do shkojmë, jo, lem nam. Ati lem nam. Jo, po, njeri, zote njeri, tam. Po, kam gjaketën e bardhë se është më e trash. Po do të mbushet me miza. Ska që do të alaj, nuk është problem. Portokalin. O, nuk më besoj që do veshi gjaketën e sa u dezë, s'ki zotria, ja, e bërë video dhe tjetra ta. Të lem nam, këshu. Në YouTube, Instagram dhe ku do. O dezë. Po pëse si a dhe, o dezë. Përshëndetje, Bobo. Portokalin. Harama që... Bobo është ftorë, blerë. Është ftorë, se është me motor këtu për para. Po, ndruan të njerdi Bobo këtu në makinë dhe vajti Doni këtu Me motor dhe me gjaketën sa u deza O, pa, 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 pa Këshu është O, atë është koka me kokore, dhe? E di si është, është si ajë filmi që është me atë njeri unë që është i jeshil koka edhe ndryshon Kush, moj? Ajë tjetëri që është një njeri që Maska, ai me maska.
Cobra me maskë. Njeriu me. Ja, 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 xhaketa sa udeza atje. Super xhaketa. E shiko. Ja, ja, ja. E shikon që veshjet e mia shpëtojnë në çdo rast. Nuk duket kaq është mashku. Jo, jo. Pomër duket. Duket që është pomër. Edhe Bolli jam munduar ti bëj oversize to veshje. O, po, po, pizzat, këtu plasën pizzat. Qërë? Me galut. Kela më bëtë që këtë rinë dhe mua se... Se thua këtë dezi bje dhe me trita ndezur, ju me më trita flikon. Nuk e di nuk ka drita. E pra. Dhe kështë një është lokal, është lokal. 12 natës dhe ne kërkojmë dyqan hapur. 12 natës. O Joana, dua aq shumë të tregojmë historinë me bishtalecat. Për zotin. Historia me bishtalecat. Kush i do? Faleminderit. Marrë një tjetër unë për vetë. Erdi ora të bëj dhe mbylljen, se është shumë shumë vonë, tani duhet të flem se nesër kemi prap rrugë për të bërë. Nuk ju them akoma se ku kemi ardhur, do ta shikoni në vlogun e radhës. E dua t'ju falenderoj pafund për të gjitha mesazhet që më keni dërguar për Korfuzin. Çdo gjë është në rregull, paktën nuk ka arritur në qytet, kështu që çdo gjë okay. Dhe thjesht okay. Jemi shokuar se e shikojmë duket deri këtu ku jemi ne. Nuk jemi shumë afër, jemi larg Korfuzit dhe prap duket flaka dhe prandaj jemi bërë merak, por gjithsesi kemi folur dhe na thanë që çdo gjë mirë, është shumë larg qendrës dhe uroj deri nga mëngjesi ta kenë fikur flakën. Kto. You angels, mos harroni të bëni një subscribe, mos harroni të bëni like, komentoni çfarë doni. Dhe ne bashkë do shihemi në videon e radhës. Pashim angels.